I ki dy baba edhe dy fëmija te një kerr. Ama veç tre persona janë te qaj kerri. Qysh mundet? Dy baba dhe dy fëmijë në kerr, veç tre persona janë. Veç tre persona janë. E ju si të keni shkruani në komenta. Që kjo është pak më e zërshëm. Dy baba dhe dy fëmijë janë në kerr. Po veç tre persona janë. Në kerr. Jo, janë pas në shtim bagazh. Bagazhi është i kerrit, apet sa apet. Në kerr, kerr është kerr. Ku dush vënëje. Po baba dhe fëmijë tre. Dy baba, edhe dy fëmijë. Katër. A veç tri i Po keni. qysh mune më kom veç tre, ku këtu janë katër. Po meno pak. Besoj që e gjonë. Dy baba dhe dy fëmijë në kerr, po veç tre persona janë në kerr. E si te gjeti tash mundës me bo like. Dy baba, edhe dy fëmijë. Ah, ndalë, dy baba, po se një babë është me një kerr në vetën. Jo, te një kerr, jo, veç një është. Pa i del në kom, hec. Në kerr është. Po dhe ma të pëthu dy baba edhe dy fëmijë në kerr. Po veç tre persona janë. Po, do me thonë, Se di. shumë e lehtë bërë që kjo. Okej, tash po ta kallzoj. Okej. Edhe juve ja kallzoj që se keni gjetën. I ki dy baba, do me thonë unë edhe baba jem. Në kerr. E mrenda janë dy fëmija, unë edhe fëmija jem. Se unë jam baba edhe fëmijë jam. Apo kupto? Se fëmija babës tem jam. Se ti e rrokët që thua e përsëzita kejt. Unë e kuptova. A e kuptove tash, pse janë tri persona. Ka që lehtë kja. Tani me bo like, Edhe follow.